Doja ndalëshim edhe në një çështje tjetër, është bërë pezullimi nga detyra i dy efektivëve të policisë Elbasanit nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Muhamet Rumullaku, cilat kanë qenë arsye dhe shkaqet e marrjes së këtij vendimi. Në fakt, besa duket, është bërë pra një vendim, është marrë një vendim nga ana e kryepolicit Muhamet Rumullaku për pezullimin e dy efektivëve Ervin Hasa dhe Redi Mato, të cilët janë efektiv të policisë së Elbasanit. Ato bëhet me dije se kanë patur në datën 21 dhjetor një konflikt ku është njoftuar pra pikërisht edhe pezullimi. Purimet pranë policisë bëhet me dije se konflikti ka qenë për një vajzë dhe ka degraduar pra edhe në dhunë fizike. Pavarësisht se gjitha kjo ka ndodhur pikërisht jashtë orarit të punës, por ky nuk ka qenë konflikti vetëm i cili ka ndodhur mes tyre. Burimet bëjnë mendje se edhe më herët ka patur disa përplasje mes këtyre dy efektivëve dhe me sa duket ka degraduar pra edhe në dhunë fizike. Bëhet me dije se të dy efektivët e policisë, Ervis Hasa dhe Redi Mata, kanë rreth 2-3 vite që janë punonjës të policisë e Elbasanit dhe janë njohur që më herët dhe me sa duket konfliktet e vazhdueshme pra janë degraduar deri ditën kur ka ndodhur ngjarja dhe ka patur edhe dhunë pra mes njëri tjetrit, çfarë ka detyruar edhe vetë drejtorin e policisë së shtetit të marrë masat të menjëhershme. Pritet dhe në fakt ka filluar tashmë edhe një procedim pra gjykatës dhe prokurisë së Elbasanit në lidhje me këta dy efektiv policie të cilët do të ndiqen edhe penalisht për rastin. Ajo që bie në sy në më shumë se 100 ditë të zotit Rumullaku janë me njëherë pezullimet të shumta. Ky është rasti i fundit që pezullohen, apo ka pas dhe raste tjera në qytete tjera të vëndit. Duket se me njëherë sa shfaqet një denoncim apo qoftë dhe një pamje në media me video, vjen ky reagim. Pra kjo tregon, le të themi, një farë vëmendje dhe vetpastrimi të atyre pjesëtarëve të uniformave blu të cilët nuk kryen siç duhet sipas rregullores punën në policinë e shtetit Sokol. Në fakt, zoti Rumullaku ka qenë i prerë që prej marrjes së detyrës përsa i përket rasteve të tilla të cilat, sidomos kur janë bërë publike dhe ka patur një numër të konsiderueshëm, sidomos të përjashtimeve, por edhe të pezullimeve nga detyra. Pa diskutim që strategjia që po ndiqet është për rastet publike, për një farë forme pastrimit e strukturës së policisë së shtetit nga efektiv të cilët janë të inkriminuar në vepra penale, por pse jo edhe ata të cilët prishin në tërsi imazhin e policisë së shtetit. Megjithatë, nëse do të referohemi në fakt statistikave që prej shtatorit kur ka marrë detyrën në 7 shtator dhe deri tani janë 16 efektiv policie të cilët janë përjashtuar nga ana e Muhamet Rumullakut, por numri është i konsiderueshëm i efektivëve të përjashtuar edhe në periudhën e vitit 2022 kur ka drejtuar policinë Gledis Nano. Pra nga janari deri në datën 7 shtator të këtij viti janë 58 efektiv policie të përjashtuar me vendim të Gledis Nanos dhe praktikisht në total numri shkon në 74 efektiv policie të përjashtuar deri në momentet që flasim për gjatë këtij viti. Pa diskutim që numri i personave punonjës policie të cilët kanë qenë të përfshirë pra në ngjarje si ajo e rastit të sotëm është shumë i lartë për pezullime dhe megjithatë duket se strategjia në polici është për pastrimin e efektivëve të tillë dhe sidomos ata të cilët denoncohen në rrjetet sociale për shpërdorim detyre, për korrupsion sidomos, por edhe veprat të tjera më të rënda penale për të cilat pa diskutim vendimet kanë qenë pothuajse të menjëhershme.